Për asnjë lloj parafrimi. Nuk kemi frikë të takohemi me askë. Kurti po thotë që nuk e preferon një koalicion me Partinë Demokratike të Kosovës. Në ndërkohë kemi po takime të tij me kandidatin për kryeministër të PDK-s, Bedri Hamzën. A mundemi marrë këto si sinjale të një parafrimi, e para, edhe e dyta, në rast se Albin Kurti ndron mend, edhe i bën ftesë PDK-s, hajde po ulum, po folum për një koalicion. Tu bazohen këto sinjalet që janë në publik. A përgjigjet pozitivisht një ftesë të tillë Partia Demokratike? Dëgjoj, Partia Demokratike e Kosovës, përkatësisht kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës dhe kandidati ynë për kryeministër zoti Hamza janë takuar me të gjithë liderët politik. Ne nuk kemi frikë të takohemi me askë. Zoti Krasniqi është takuar me zotin Kurti në Kuvendin e Republikës Kosovës, jo për të ndërtuar koalicion, po për të bërë përpjekje për të konstituuar Kuvendin e Republikës së Kosovës, ndonë se thënë të drejtën, edhe ajo ftesë atëherë për atë takim ka qenë shkruar për të refuzuar. Mirë po ne nuk kemi ra në grackën e zotit Kurti, edhe kemi shku në kryetari Krasniqi ka shkuar në takim. Ai takim, siç u po më njëherë pas takimit, nuk rezultoi në sukses, sepse zoti Kurti don nënshtrim, nuk don bashkëpunim, e ne nuk i nënshtrohemi zotit Kurti. Në ndërkohë që zotin Hamza, kandidatin tonë për kryeministër, ka kërkuar të shkoj ta takoj në komunën e Mitrovicës, në cilësinë e kryetarit të qytetit dhe në funksion të disa vendimeve që u morën më pas. Mirë po, nuk është sinjali parafrimit. Jo, nuk është asnjë lloj parafrimi. Hendeku në mes Partisë Demokratike të Kosovës dhe lëvizjes vetëvendosje është shumë i madh dhe shumë i thellë. Kemi dallime të mëdha jo vetëm ideologjike, jo vetëm programore, jo vetëm politike. Ne dallojmë edhe nga mënyra se si e përjetojmë Kosovën, se si e përjetojmë qeverisjen. Për PDK-n, Kuvendi nuk është vetëm një objekt i ndërtuar me tulla. Për ne, ai është vend në të cilin kemi marrë vendime të mëdha historike, vendi ku e kemi shpallur pavarësinë, ku e kemi miratuar kushtetutën, ku i kemi themeluar institucionet. Kështu që relacioni ynë edhe me institucionet, edhe me mënyrën se si e projektojmë qeverisjen, edhe si e përjetojmë Kosovën, është shumë e ndryshme. Po kjo nuk do të thotë që ne refuzojmë të takohemi, nuk kemi frikë të takohemi me askë, mirë po parimet i kemi të qarta.